Inteligjenca artificiale lexon mendjen e njerëzit. Teknologjitë e inteligjencës artificiale mund të lexojnë dhe mendjen e njerëzit. Ky përfundim vjen pas një studimi nga një grup shkencëtarësh japonez, të cilët kanë zhvilluar një sistem që nisur nga valët e trurit njerëzor, është në gjendje të gjejë pamjet asaj çfarë personi po sheh apo kujton. Qofshin këto objekte, kafsh apo simbol, apo dhe shkronjat e alfabetit. Rezultati shfryti një punë të një ekipi të drejtuar nga Universiteti i Kyoto-s dhe është publikuar në një platformë shkencore. Modeli thekson grupi shkencëtarve ishte programuar vetëm për pamjet natyrale dhe më pas ka arritur të ndërtojë dhe forma artificiale, duke treguar se është realisht në gjendje të gjenerojë pamje të aktivitetit të trurit dhe jo thjesht të gjejë shembujt.